Mirë se erdhët të dashur Briqapër në Letra Trofej, jam Diana, do bëjmë leximin e radhës për ju. Dhe letrat që kam para është 2 të shpatës, 7 të kupës, 9 të monedhës dhe kulla. Briqapi ka qenë i bllokuar në vendimarrje. 2 të shpatës tregon shmangje. Jo se nuk di çfarë do, çfarë po ndodh, por sepse zgjidhja është pak e vështirë. 7 të kupës e shton konfuzionin, shumë opcione, shumë skenar në mendje dhe shumë po sikur, Por 2 letrat e fundit tregojnë realitetin që po vjen, jo atë që imagjinohet. 9 të monedhës, pavarësi, vetëm mjaftueshmëri, forcë personale dhe kulla, ndryshimi fort, i papritur, por i domosdoshëm. Ky lexim e flet qartë, ajo që nuk zgjidhet me vetdije, do të zgjidhet vetë. Vërtetiro. Të dashur Briqapër, po ta lexonim mu këto letra vetëm në dashuri, si do të nglonte. Në dashuri Briqapi ka qëndruar në mes. As nuk ecën para, as nuk largohet. 2 të shpatës. As ri, as ikën. Por, kjo tregojnë që të dyja në fakt edhe 7 të kupës tregojnë pasiguri, frikë, nga zgjedhja e gabuar, mendimi tepër dhe kështu me radhë. Por 9 të monedhës tregon për vetëm një sekond, 9 të monedhës është tregon brenda teje ka një pavarësi, një forcë emocionale dhe që të bën ti mund të qëndrosh mirë edhe vetëm, absolutisht. Dhe kjo është çelësi që po qëndron diku që e merr në vesh vet. Dhe kullat po të paralajmëron. Nëse nuk merr një vendim të qartë, të dashur Briqapër, situata do të ndryshojë vet, shpesh në mënyrë më të fortë. Kjo lidhje ose ristrukturohet rrënjësisht, ose prishet ky iluzion. Tani, e kuptuat për dashuri. Po t'i lexonim të njëjtat letra vetëm për punë dhe para. Pra, edhe këtu ka pasur hezitim, ide të shumta, frikë për të rrezikuar, vendime që i keni shtyr, jo sot jo nesër, por 9 të monedhës tregon që ke aftësi për të qëndrosh e fortë financiarisht, dhe Tower apo kulla sjell një ndryshim të papritur. Prishje një strukture që nuk funksionon më. Jo domosdoshmërisht kulla është e keqe, Vjen aty kur nuk jep dhe është e stërvjetuar një ide, një qëndrim, një mendim, një besim, një çfarë do të jetë. Ose një kthes që të detyron të rishikosh gjithçka. Nuk është humbje, absolutisht, është çlirim nga diçka që të ka mbajtur mbrapa. Çfarë duhet të bësh konkretisht nëse marrim në të dyja fushat? Mos e shty më vendimin çfarë do dhe për çka do që t'jetë ai vendim. Zgjidh një drejtim edhe nëse nuk është perfekt, por zgjidh një. Mbështetu në forcën tënde, jo në iluzionet, jo në dëshirat, shiko çfarë është reale dhe aty. Prano ndryshimin, mos e lufto. Këshilla që mund t'ju jap të dashur Briqapër është stabiliteti i rrem prishet, nuk qëndron gjithmonë. Stabiliteti i vërtet ndërtohet mbi guxim apo mbi guximin për të ndryshuar. Kur bie kulla e vjetër, hapet hapësirë për diçka më të fortë. Absolutisht. Gjithmonë kur rrëzohet diçka, kur digjet, shkatërrohet, jep hapësirë, bën vend për diçka të re, të dashur Briqapi.